Ndërkohë ne do të ndalemi tek biseda në studio e pikërisht përsa i përket edhe zgjedhjeve të 14 majit, ka qenë data 29 janar, afati fundit për partitë politike që të dorëzonin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe listat me komisionerët e KZAZ-ve. Sipas detyrimit ligjor, javën që lan pas fillimisht Partia Demokratike e drejtuar nga Zoti Berisha, më pas ka qenë Partia Socialiste, Partia e Lirisë dhe pas tyre ka qenë edhe Partia Demokratike grup i drejtuar nga Zoti Ali Beja, i cili ka dorëzuar edhe listën e tij të komisionerëve të KZAZ-ve pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kujtojmë që këto zgjedhje në fakt janë me dyshime dhe dilema për shkak edhe të problemeve që janë brenda Partisë Demokratike. Për të diskutuar në lidhje me gjitha këto, në studio me mua është në këtë moment ish kreu i KQZ, Zoti Krista Qume. Zoti Qume, ju përshëndes. Faleminderit. Përshëndetje. Zoti Kume, për të nisur bisedën pikërisht pra me listat e depozituara pra në Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, kemi dy lista, një nga Zoti Berisha dhe një nga Zoti Ali Beaj. Çfarë mendoni ju për këto? Natyrisht një gjë e tillë është ajo që nuk do duhet të ndodhte, sepse vendi ka nevojë për të patur opozitë. Gara e arshme zgjedhore ka nevoj për të përballur me njëra tjetrën forcat reale, politike. Zgjedhjet nuk janë rasti për të konsumuar politik, për të marrë vendime dhe për të bërë punë në funksion të interesit të ngushtë të drejtuesve të partive politike, se në të rast për të bëhet fjalë. Por, në qovë se do t'i referohemi kodit zgjedhor, i cili ju njeh këtë drejtën disa nga partive politike, PD-s, PS-s, Partisë Lirisë dhe Partisë Socialdemokrate, për të propozuar antar në KZAZ për të komisionin që nërë zgjedhë dhe komisioneri, si që dhe aji vetë është deklaruar, pas i merë, dokumentacioni për katës, duhet natyrisht që të bëj verifikimin për kredibilitet, për digjishmërin e propozuesit, e ati që ka prur që ka dorëzuar listat, po. Dhe kjo bëhet jo duke referuar asaj që ka ndodh pastaja në zhvillimet politike, por asaj që ka është sot e regjistruar në një institucionin për katës që ka përgjegjësinë partitë politike për të shkuar atje dhe për të regjistruar, dhe që ka përgjegjësinë po ashtu për të përgjigjur. Në këtë rast kush e ka të drejtën? Që është gjykata. Kush e ka të drejtën? Cili nga grupimet për dorëzuar listën në KQZ? Që kemi sot, me këtë situatë që kemi sot, ku procesi për ta kthyer në titull ekzekutiv vendimin e marrë nga zoti Zhukri nuk ka përfunduar akoma në gjykatën e Tiranës. Është e regjistruar, është i regjistruar zoti Basha si kryetari i Partisë Demokratike, kushdo që të shkojë në gjykatë do të thotë mjep kush është kryetari i kësaj partie, në mbusin e gjykatës do t'i japi zoti Basha, pavarësisht se zoti Basha ka dhënë dorëheqjen, po siç duhet ka bërë sigur e ka dhënë dorëheqjen. Ëh, por dhe praktikisht është ai që do të thotë zoti Celibashi do të verifikojë se kush do i mbetet cili autorizohet si pas ligjit që në përgjithësi dhe kështu ka ndodhur gjithmonë nga sekretari i partisë, sekretari përgjithshëm ai që dorëzon, por e dorëzon në emër të dhe i autorizuar si i tillë nga kryetari i partisë, si pas asaj që ka kërkon ligji. Gjë që për mua nuk se ka ndryshuar ndonjë gjë nga ajo që me të cilin jemi ndeshur dhe më përpara, në aspektin formal, juridik, por ka ndryshuar një gjë shumë e madhe në aspektin tjetër pastaj, që ka të bëjë me faktin se çka janë këto institucione që kërkojnë të hynë në gardhë dhe kërkojnë të marrin pushtetin, pra partitë politike, ballë për ballë asaj se si dhe ne, si ne kemi vendosur dhe mirë qeverisemi, duam të qeverisemi para rregullave të demokracisë. Partitë politike, si institucionet e një shteti demokratike, një shoqëri demokratike, natyrisht e kanë të domosdoshme, në të kundërtën nuk janë,
si të tila, që ti bine rregullit të demokracisë. E rregulli i demokracisë që neve kemi pranuar është vendos shumica. Dhe pasi vendos shumica, e gjithë trupa pasaja angazhohet dhe funksionon në dhe plotësim të këtij vendimi. E shumica ka vendosur sot se kusht, pamarësisht se vendimarja e saj formale, për atë që ne kemi thënë deri sot, nuk ka shkuar deri në fund, sepse ka qenë dikush tjetër, pra, trupa gjyqësore, e cila, një problem që nuk është i vështirë për të zgjidhur, një problem të cilin asë dinte njeriu më përpara. Në këtë kushte, zoti Kume, nëse ju do të ishit në krye të komisionit që do të zgjidhë, cilën nga grupimet do të zgjidhë, cilën kërkesë? Kush e ka legitimitetin për të dhe kush e ka legitimitetin? Sot, jemi pas një vendimi sot, të shkallës së parë dhe të ankuar. E ka Lulzim Basha. Ai është kryetari i Partisë Demokratike de jure. De jure pra, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të zgjedh listën e dorëzuar nga Zotja Libej? Nga Zotja Libej, s'ka se si të veproj dot ndryshe, për mua. Edhe njërë po them, e gjitha kjo është një situatë juridike që është denaturuar. Totalisht është denaturuar duke ju referuar situatës konkrete. Asaj që kanë dosë në këtë subjekt politik, të kjo parti politike, orë, partit politike në fund fundit janë grupime njerëzish, që vullnetarisht bëjmë bashk, për arsye të tyre, për të arritur së bashku objektiva që nuk i arrin dot vetër, janë grupime njerëz që bjen dakord se sido meren me njëri tjetën dhe shkruaj statutin, dhe kanë si qëllim kryesor, të paktën partit kryesor të këne janë partit që synojnë pushtetin. Që do të thotë, pasi formësohen si të tilla dhe regjistrohen në gjykatë, zhvillohen aktivitetin në funksion të kësaj gjëje. E për ta bërë të aktivitet zgjedhin ca njerëz, zgjedhin një kryetar apo zgjedhin ca organe, të cilat si të tilla duhet punojnë në funksion dhe vetëm në funksion të plotësimit të këtij objektivi që kanë shumica. Që kanë antarësia e kësaj partie, antarësia e kësaj partie, do që të jetë në pushtet nesër, të fitojë zgjedhjet, të fitojë zgjedhjet lokale, patjetër do, e gjitha e do këtë gjë. Atëherë po leadershipi pse nuk bën maksimumet për ta realizuar një gjë të tillë? Por është qartë antarësia se nuk e bën. E Partisë Demokratike ku është? Ali Beja. Është ndarë në gjithë Shqipërinë. Ku shumica është pe Berishën, more. S'ka, nuk ka pikë pyetje sot për këtë punë. Pra shumica dhe ajo që duhet të dëgjohet në krast. Atëra mos duhet që zoti Ali Beja të bëjë një hap pas. Absolut, duhet ta kishte bërë mor. Jo Ali Beja mor, sa Ali Beja. Nuk është ai që vendos, Ali Beja është me që Ali Beja është fushin, fokusuar te grupi tjetër edhe një herë, edhe një herë. Duke referuar ligjit, po themi asaj çka është shkruar ju, asaj çka ndodh realisht, sepse këta ligji nuk e zbatojmë. Prandaj ne fillojmë e themi Ali Beja kryetar. Jo, nuk është Ali Beja. Kryetar është edhe një herë po themi. I dorëhequri, i padorëhequr akoma. Po që qëndron, atje i regjistruar si kryetari Partisë Demokratike. Këta duhet të gjenin, pa tjetër për mua, në funksion dhe në plotësim të interesit të antarësisë që kanë marrë përsi për ta udhëhequr, zgjidhjet të cilat mundet që të bini edhe ndesh, apo me interesin e tyre politikë, po qërën si ka. Por, në 2019-ën, Basha mori vendim mos merë të pjesën zgjidhje. Pse? Pse e mori të vendim? Ju kujtohet se çfarë atëherë, sepse nuk bëhet zgjedhje me këtë, sepse s'kam për të bërë zgjedhje, ne nuk e lejojmë majorancën që të bëjë zgjedhje atëherë. Pse sot nuk e merr vendimin që jo, ne nuk do të veprojmë në mënyrë të tillë që të kemi dy palë propozimi për komisionerë, dy grupe kandidatë, sepse kështu dihet, do shumë mend që kjo përsharje është vetëm në funksion dhe për interesat e nga kjo që ju po thoni, pra Basha ka ende ndikim tek Partia Demokratike, edhe pse është dorëhequr? Por Basha mund mos ketë asnjë ndikim, por në qoftë institucioni i cili merret me administrimin e procesit zgjedhor, nesër pas nesër, kur Partia Demokratike do vetë të regjistrohet dhe në dokumentat e regjistrimit duhet ketë ndër të tjera, ndër të tjerë, edhe atë çka thotë gjykata, është emri Bashës atje. Dhe në qoftë se, në fletën e votimit do të thotë Partia Demokratike, kryetari Lulzim Basha. Kjo duhet të ishte ndryshuar. Duhet të ishte ndryshuar kjo gjë. Patjetër. Patjetër që duhet të ndryshuar, duke u referuar jo asaj çka dua unë, çka doni juve, po asaj çka do antarësia e kësaj partie. Ora shumica e kësaj partie dhe ata kanë treguar. E kanë treguar që janë shumicë. Shumica e kësaj partie ka vendosur dhe do të bëhet kjo gjë. Tashi të gjithë bashkë jemi tek Partia Demokratike dhe një pjesë për hir të asaj se si janë zhvilluar gjërat, apo thotë jo jam unë, pakica, dhe këta tjerë si një fare. Zhë më thënë si një fare.
Po gjykata duhet kishte vepruar për faktin se vet Lulzim Basha në fakt e ka dhënë dorëheqje nga Partia Demokratike. Jo, nuk mund të kuaj di gjykata që ka dhënë dorëheqje Lulzim Basha. Se di. Por gjykata vepron me letra. Duhet që të kishte vajtur letra nga Basha në gjykatë dhe gjykata ta administronte pastaj atë. Po një veprim fare i thjeshtë, me një dorëheqje, ai do të kërkonte kush është në vendin tënd apo sipas statutit. Apo do të thosh ata nuk kemi akoma kryetar, ngarkohej X-i, për shumë A-i, B-i, deri sa të forumet të bëni zgjedhjen, si që kërkon statut i tyre. Po se ka bërë të gjë, se ka bërë se se ka ditur, jo më rjot, duket se e ka bërë, sepse s'ka dashur realisht që të bëja atë që ka deklaruar, pra të largohet nga Partia Demokratike, dhe të ketë mundësi që të ndërhy, të ndërhy, po kjo ndërhyre naturisht, i prish shumë punë Partisë Demokratike, po shumë më tepër punë se sa Partisë Demokratike, i prish punë demokracisë së këtij vendi, i prish punë popullit opozitar që janë gati gjysma. Pra, i prish punë rregullit, i bie ndesh rregullit kryesor të demokracisë që do të thotë neve pas kësaj edhe në këtë mënyrë nuk funksionojmë si shoqëri, për të cilën deklaruar dhe kemi shkruar në kushtetutë se si funksionojmë. Një veprim i bërë vetëm për hir dhe në funksion të interesit personal të dikujt, apo që i shkakton gjithë të problem të madh vendit si të tillë. Ndaj dhe për mua duhet gjetur çdo lloj mekanizmi, pra antarësia e Partisë Demokratike duhet gjetë çdo lloj mekanizmi, duhet përdorë çdo mënyrë për ta përballur këtë situatë, sepse është një pakicë që i ka vënë sërkëmçin. Është një pakicë që i ka vënë sërkëmçin. E ka treguar vetë, s'ka shumicë ata, derisa shton. Apo e qartë. Sepse dhe pse duhet ta bëj këtë gjë? Jo vetëm për veten e tyre, patjetër, pra për interesat e këtij subjekti politik, por edhe për interesat e këtij vendi, i cili ka nevojë të domosdoshme për të patur një opozitë reale. E qartë. Ndërkohë, zoti Kume, kemi patur një precedent në vitin 2019 për ta kujtuar. Bindja Demokratike u regjistrua në zgjedhjet vendore vetëm me një vendim gjykate, duke pavarësisht se vendimi nuk ishte pasqyruar në regjistrin e partive politike në gjykatën e Tiranës. A shërben ky precedent i vitit 2019 edhe për rastin e Berishës që ka një vendim të shkallës së parë në fakt, por nuk është reflektuar në regjistrin e partive? Një ndër objektivat shumë të rëndësishëm që ne kemi si shoqëri pas ndryshimeve të bëra në fillim të viteve 90 është të përpiqemi dhe të mund të ndërtojmë shtetin e të drejtës. Shtetin ligjor. Ajo që ka ndodhur në 2019, që e situat ju, ishte shkelje flagrante e ligjit. U regjistrua nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, u regjistrua një parti politike që ligjërisht nuk ekzistonte. Sepse që të ekzistonte kjo, nuk mjaftonte vendimi i gjyqtarit, por në vendimin e gjyqtarit thuhet që ky vendim hyn në fuqi pas 15 ditëve. Dhe 15 ditë kishin kaluar kur u regjistrua kjo parti, dhe ai 15 ditë nuk është kot që dalën ca ditë, ca piqet në tavë. Jo, por sepse mund të ketë probleme. Ndërkohë që i kanë të bëjnë, mund të ketë kundërshtar, mund të ketë të kësa gjithë, ta kundërshtojnë e kështu me radhë. Se u bë kështu, se u shkel ligji, nuk mund të përdoret shkelja ligji si precedent pasaja për të vazhduar shkelje të tila në qoftë se edhe njëherë, ne bëjmë maksimumet dhe angazhojmë që të gjithë së bashku për shtetin ligjor. Çdo gjë mund të ndodhi, këtu tek ne, dhe ka ndodhur do të thënë, jo vetëm ky rast, po edhe në tjera raste, që ligji nuk është pyetur fare. A është e njëjta gjë, mund ta krahasojmë me... Po s'është normale një gjë e tillë. S'është normale një gjë e tillë. A këtu mund të bëhet, pastaj, mund të bëhet një tjetër mënyrë arsyetimi. More, dakor, të regjistrosh atë çka do grupi i Partisë Demokratike i drejtuar nga zoti Berisha, është të mos të mbash parasysh se çfarë do të ligji. Po. Pra shkelë ligjin. Siç isha duke thënë atë. Po nëpërmjet kësaj shkelë ligji, çfitohet, sharrihet, arrihet regjistrohen këta se duan të marrin pjesë në garë. Po. Por shumë më tepër se sa kaq ama. Arrihet diçka tjetër. Kryen kushtet e nevojshme që të fillojë të veprojë demokracia realisht. Pra, i bindesh shkel diçka që ke fiksuar në ligj,
respekton diçka tjetër shumë të madhe, një parim shumë të madh tjetër, parim kushtetues bile, që ne realizohemi e realizojmë veprimtarinë dhe bashkëtesën tonë në kushtet kur në mënyrë të vazhdueshme duhet të respektojmë parimin e demokracisë. Po, e fiton këtë gjë. Po shiko se sa çfarë rrugë është kjo e cila çfarë do të sjellë në fund fundit. Po do të sjellë atë që mund të thotë, ë? Një pjesë pra Partia Demokratike që drejtohet nga Berisha që ja jemi ne, apo? Dhe këta sjan, po më mendon se çfarë bëhet gjithë kjo pjesa tjetër në garën elektorale, se çfarë mund të bëjnë këta në funksion të arritjes së objektivit. Por e gjitha kjo kështu e mbarsur. Rezultati i cilës është angazhimi total i dy palëve të njëjtës. Palë është vetëm në funksion dhe në interes të kundërshtarit të tyre. Të majoranës. E forcon pozitën e tyre. Absolutisht, partisur janë, ja e për në tavolinë rezultatin. Dhe në qofë se, këta thonë që neve, kemi të parë, jo të marim pushtetim sepse duan pushtetim, po marim pushtetim sepse do të mirë qeverisim qytetarin, dhe do t'i heqim, më, këto sikletet më dhaj që është duke kaluar këj vënd nga keq qeverisja e kësaj majorance, në qofë se betë kështu duhet kishin mendur edhe gjën një rrugë për ta zgjidhur gjën. Apo, s'kishte pse, edhe në qofë të se do t'jemi në këto kushte, kur grupimi ose pjesa e PD-s e udhëhequr nga Berisha do kishte mundësi, sepse logon edhe vullën e ka Basha, pa. Logon edhe ti dhe vullën Basha mos ta përdori, mos ta përdorte për të qenë pjesë e garës. Por, të kërkonte që ta përdorte për t'i kryuar mundësi Partisë Demokratike, dhe këtu kam parasysh shumicën e Partisë Demokratike, për të qenë pjesë e garës reale, ajo, dhe të garonin vetëm me një kandidat. Do t'ishte shumë më mirë në qoftë se, dhe do t'ishte vërtet një garë reale në qoftë se do ndodhte. Kemi në lojë një ego personale. Pra, ajo që jam duke thënë nga fillimi deri në fund, apo se asë optimi duket sikur vjen vërdallë shpikri shumë, këta nuk po veprojnë në funksion të interesit të grupimit politik që mendojnë se dhe deklarojnë se përfaqësojnë, por në funksion të interesit të tyre. Të tyre dhe të tyre është të tyre vektidak, mare. Jo as të grupit, s'ka më interes grupit, qofte një grupit vogël, apo që mund të ishte i ndryshëm nga grupi që është Partia Demokratike e udhëhequr nga Zoti Berisha. Ndërko kemi vendimin që është ankimuar në fakt atë të shkallës së para, e pengon në këtë çështje Zotin Berisha kjo? Po, pra, po, derisa është ankimuar, pra derisa vendimi nuk është zbardhur, nuk ka marrë vendimi i Zhukrit, nuk ka marrë fuqi ekzekutive. Sepse në momentin që ai merr fuqi ekzekutive, në dokumentat e Partisë Demokratike regjistrohet Zoti Berisha, kryetari i Partisë Demokratike. Nuk është zbardhur, nuk vepron dot në punësi i gjykatës së Tiranës për ta bërë këtë gjë. Duke qenë se institucionet veprojnë formalisht, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sa do të kërkoj, nuk do gjej gjë tjetër për vetë se këtë që sapo tham. A Zotin Basha si kryetar të Partisë Demokratike. Mirë, Zoti Kumu, unë ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua. Falenderoj shumë.